Në 29 prill të këtij viti ka hyrë në fuqi kodi i ri etik për Këshillin e Ministrave, i cili ndalon dhe parashikon sanksione deri në largim nga detyra për të gjithë ministrat që e shkelin. Një ndër pikat e këtij kodi etik është që ministrat duhet takohen, nuk duhet takohen me biznesmen dhe duhet takohen vetëm në kushtet kur janë në pranin e dy punojësve të administratës. Ju personalisht e keni zbatuar këtë pik, a e keni takuar bashortin tuaj, biznesmen dhe investitor strategjik në shoqërinë e dy punojësve të administratës apo keni shkelur kodin e tij? Tani, faleminderit. Tani ishte për zonjën ministra. Tani këtu përgjigjen do ta japun. Do kalosh në riedukim si ambrozia për 3 muaj të ardhshëm. Je nuk je i mirëseardhur në asnjë zbatimi i kodit etik, për çfarë është bër? Për çfarë është bër kodi etik? Nuk je i mirëseardhur në asnjë konferencë shtyp. Pa problem. Kodi etik a do zbatohet apo jo? Kjo ishte pyetja ime dhe nuk e kuptoj çfarë ka këtu, nëse vetë ju keni thënë që do ketë sanksione për ata ministra që nuk e zbatojnë kodin etik deri në largim nga puna, e keni thënë kur keni prezantuar qeverinë e re, kabinetin e ri qeveritar. Kjo është një tjetër shkelje e kodit etik të gazetarit në konferencë shtypi, që ndërkohë vazhdon me mikrofon dhe nuk dhe vazhdon mban fjalime. Dhe po të them që siç pe me Ambrozion komunikimi ishte perfekt. Pyetja ishte siç e deshi vet, përgjigja ishte shumë korrekte dhe kështu do të jenë gjithmonë korrekte përgjigjet për të gjitha pyetjet korrekte, ndërsa për pyetje të përsëritura pa asnjë etik ka një proces që quhet riedukim. 3 muaj